Esnafi, esnafi fundi mbeteti. Esnafi, esnafi fundi mbeteti. Nuk rrohet më kështu. Pun, shpej, shpej, pun. U këputa ma. Po, po mirë e ki, mirë e ki nani s'rrnohet kështu, përt, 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 s'rrnohet. A po doket vetja si na bo si do sata të prish që veç e rrinë me një ven edhe hupë një vakt. Ta e di si më dukesh? Si ai akrepi i gjatë, dhe që ecën vetë, veç për inat. Jo, vetë ti akrepi që të më barë që kam se pi dje, domethonë gër, gër, gër atë më bo. Ka shlu kejt, veç s'kam naj sen me hongër, me griskacë në vend kësha hongër. E kam një karamele, e do? Që është kjo pytje, nani? Që e ha, na? Që ma? Të erdh shperti, ja? Po më erdh që së merë. Po me një karamele rrihet. Po tani se shkoj te Rexha. Nani, a di që kisha bo? Ha. Qështu që s'po rrihet, veç kisha hi... Ja, këta të vogli, kisha hi te një sahat i madh. Mm. Fup, një dy javë ditë s'kisha dalë. Ani që oftof që tash, as boci se ka pagu, si ka ardhë kjo faktura 5.000 euro, si this për na lasë në zemjen me shlu. O, këllo mu. Në di që të bëj. Unë do të shkoj, do të heki për këta. A protestojmë për këtë punëtorët. Po, protestoj, po, ka do mi morë të atë njerëz, se duhen njerëz. Po do të thërrim këtë njerëzit që janë të paknaqët. Ja, ashtu mushet këtë çarshia, nani, jo, me për ata, ai ka plot njerëz si unë e ti, kështu. Po ka, ama që lo, lo, taj, unë e dalë protestoj, ama kam frajtë edhe mbjell lloç. Jo, unë s'lon lloç, nani, unë nuk lon lloç, po dy shqiptarë s'e një bojnë bashkë, që to e kam për. Po qepë se s'e një bojnë bashkë, te rrihesh, te mashtrohesh, me kanë të thotë baci me njëherë, hajde, hajde, të jap një qebapë në rrihesh, në rresh, nuk dalësh të, ti ju të shije. Po, ai nani, ai funi funit, ai na të e bo për bukën e gojës? Po. E, po shka ki, shka po më bërë tërë tërë qebap, me leje këtë punë. Më nuk për qebapa. Ftofte pas se vara, nuk e keni kolla? A Garish, a Garish, kjo qika shumë t'i ko qef qebapat. Se ti jo valla, a? E ke qitë në dy gujë bacën e ke qitë. Shë një ko qitë? Ha, baci Rexhepa, për bacin i ke pra këto poroset, këto qebapat? Valla be, e kam hallakot atë dyqanin, nuk pata ku me hongër, e thash ti marrë me veti, edhe lujsha, edhe haka pak qebap. Qëre, shumë mirë ja ke bo që ke ardhë te na me hongër, a di qysh, këto i letë që po po qëtu, e bacën e kim punëtorin, ashtë ta luni shak në osë. Po thua? Po dhe? E jo, valla, jo. A mirë pi marrë me veti, edhe ha, edhe lujsha. Ha, nauk, nauk, në punëtori nuk lejohet hash buk. Ore qebapi. Qiko, që nuk me. Kur ti se na i sahat që aty edhe mos fol shumë, ne? Hajde. Qa edhe unë po vi me ty? Hajde. Tova ja të pija më kam kopë. Hajde, hajde, që që këne, hajde. Laç, laç majmun. O, Rexh. Ha, mus. A pe hanja? O, jo, një po krejt komiti hongër. Shajta, po t'ja për... A, sha, se dita, mare. Hajde. Po, po m'le pa punu, bre, Rexh. Hajde që ki vak me punu. Opa. Pas ti me të zezët, të shkona? Gjithmonë. E po unë të bardhët se heri, ma. Hajde. Do për të mëra që tu një. Qyre muse që aty e paske poshtë një. Që është tash e sho? Shumë i që ta me na mungojnë. E, marë me musë, marë. Mëse rash dur? Qyre ki zagari jotë. Si i pa që bab, me një herë mu lil mas. Mër, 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 tërpian. Një dujem i avon, po co nuk i del ti. Pe e një. Jepi, hajt. Shumë të zeta me i paske bo. Ai ma mirë më zej me to se sa me hongër. Mër, mër, tërpian. Rexh, pa pa me të thonë diçka kështu si, po ti si shok i bacit mus. Hajde, hajde, Se fol. mos e prek. Jo, jo, jo. Bac, këshërja. Thuj që s'ja ka shti këtë hilën që po, po, këshërja. Këshërja, këshërja. Se shaki. Po ti di unë pi vogël ku më qebapa që ka që ka pas. Po- Qëre si ka pjek me plin ju ka zvoglu atë tiva i ka shtije. Jo, po që ti i rritë, se qebapi njëjtë ka met. Veç ti e ko më i vogël, të ka dok më i madh. Një, Hajde, hajde edhe mos zgedh shumë. Kshireve. Kshireve, kshire o mus. Edhe lips, edhe zgedh. Tërpian, po që shyqyr sa hotat që në pi mishi si i kish hongër krejt veç akrepa që A po thua? A, Shyqyr valla. Hajde, mus. ashtu. Opa. Tur du topi. Mur dur se durt me i nyrë. Regj, qebapat për një me i kitë mirë, ama shas, po di me lujtë. Maramus, maramus, po edhe qebapi është njajt, si shaj. Sa ma shumë të livrish në skarë, qaq ma i shishëm bëhet. Po gjë, dhe aja ka atë filozofinë e vetja, po merren se viqisit se babën s'ka këja. Që une, që kështë une me, me, me kralis kom dalë në fush, kjo ala kalin për shtallë si kanë nxjerrë. Që po ta haj një? Këtu? Shë? Haris, Ku po shkon? Ku po shkon? Po ti ma dha kralicën fal, o mus. A dare për mos fol ti? Ti ma bone, pse po kallzoj? Pse po fol? Haris, unë e shoh ku po do me dalë ti. A di qysh, a më jepni mu një qebap, unë jam kallzoj një hipotezë edhe e fitoni lojën që shtu ma lehtë. Një mut po ta jap. Ka dale bre shu që ti rri në qosh. Rri, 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 se këto duhet me pas taktik. Po, a për she bacin? Këti edhe sahati i ban taktik. E jo tik-tak si kejt tjerve. Taktik dush me pas, ka dalë. Që? Shka të lujshte unë, ha? Kjo, E shoh ku po do me dalë Haris ti. Hajde. A, a di qysh? shka i haj një? Hajde. I ha qebapat, që i ha. Ta ti do unë një hongër, a që i sa. A që ha të hopin? Ha? A di qysh, ja ha, ja ha kralicës qebapat, jo, me të top ja ha kralicën, tani, jo, Që? me pion ja ha kralicën, tani me top i del përpara i del. A i të po mend Hajde, vështë. hajde. Ha? Mend vështë e hang mja përso. Nuk luhet kjo me bark, po me tru. Që ma po jo, mos unë dal pi këtu. Hajde tash ta shoh ku po shkon. Rez, Rez, nga të ki, Rez. Hajde. Valla. Rez, Po Rez, shkoj. Hajde ta shohim një Ha, ku po do me një shku? klej. shaqe, tu e ta shohim ka po shkon. Ti po të A mbajt një qebap se lujta kej, do me thonë, jam të njerëz. Ha? Na lodhi, biç. Na, njëre që ta, edhe s'ke njohë që ti edhe më s'fol ma. Po, po, kry. Ku po knojnë këto dy kumri? Musi, më duket veç i tu marrë. Hajde. Aha. As që babi s'bën fajde. Rez, Që, që. Rez, Mos fol. E, banja sha, Rez, banja sha, Rez. sha e ko, hajde. Që, kali. Mos u përziti. Që? Mos u përzi se hëngër. Po, e hongra qebapin, ore, së Po, ham kur mos u ngimsh ti ja rabi. Hajde, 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 se. A, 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 di ku po do, a po di ku po do me dal? Po, një di. Hajde. Hajde. Hajde më shpejt. Hajde, më ma shpejt. gjallë. Ne hëngsh me me hek kalin kallzoj qef. Hajde ta marrë me qëta një herë. Që, e prita. Që? Po, Ku po shkoj? Topin e kam këtu. Esnafi, Hajde te esnafi Esnafi, esnafi fundin beti Respekt. Urdhëroni, urdhëroni, urdhëroni. Oh, ku je zonja Zhuhu dhe, dhe dhëndri nga Parisi, me se mund t'ju ndihmoj? Apo si do kishe dhënë pati? Të na falësh se mua nuk më ka vajtur mendja që je këtu se do të kisha marrë edhe ti. Jo be, mos tani se unë kështu ashtu nuk vejna. Ku ke? Ku pse nuk je në orar punës ma qorë? O, kjo maqarka ka konë me një kupatir në zjefët, kitë avli shkonte vuf, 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 vuf. Oh, me qofë, oh, jam grof. Vërtet më vjen keq që do të kisha marrë edhe ty, edhe unë do të qerasja, nuk është Jo, problem. jo, jo. Nuk i nevoj me marros hiq ti mu. Nuk i se zaten edhe kështu s'po të marr vesh. A ty, nani, ty, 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 personalisht, baci tha ku ta zo. O, A, o, e di, e di që do të më thua e mu, ama unë e mo, që kjo nani, nuk i rejnë nga ditu ati pjuni. S'ka mo, të drejtat e punëtorëve duhet të respektuar. Sakt. A, me sa shoh une tash ti këtë va va Vash, ze? va çubuku çubuku vajza ze vajza vajzan e këndi dik uh, dikmuar dikmuar edhe apo mos jam gabimosur. Po çfarë flet më kështu? Ba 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 ba. Aja ka moshën, aja mund vendos vetë, a nuk është kështu nani? Ç'është ajo është? Në go, unë me Slimin e kina bo një plan të merë na me bitcoina. Pa me me bitcoina, e për fund, e po që s'na thezi. Po qetëso mëre, qetëso. Neve jemi në disponim, sepse ne ishim në sauna, jacuzzi, avull, ujë i ngrohtë. Po, po, bëj ke kërlo, kërlo, kërlo ujë, ja. Nga aty na lindi kjo ide brilante. Po, ngo, që është ai? Prit, prit unë do t'i them. Juve si punëtor që jeni, e keni trajtimin si duhet? Ma thuaj nëse unë jam gabim. Po more gabim, po more qysh je gabim, qysh... Veç pak, qysh e dhe dhe nesës? Unë dua të them se ju këtu e keni ftohtë. Jo. Si be jo be, mos e bën be për inati në goa. Po mirë më mirë, pe zëm se e keni ftohtë. Okej, e zuna. E, pastaj, ushqimin nuk ua paguan ai qerrataj. Veç pak, u shkriva, se ftoft që po do u shkriva. Këtë të ke keq kuptu. Do me thonë, këtë dyqan është i bacit, na kërkujt qira s'i japmi. Mirë, mund të më thuash, a je i knaqur ti si punëtor? Veç pak, veç pak, a i gaje të boa? Ku ke pa ti punëtor të knaqë? Ku ke pa? Edhe din të më falë, që do me thonë se këtë të ma pështi. Mirë, mirë, ideja është, neve na duhet një njeri me, me, si të them, me këllqe. Qysh, veç pak, ç'pi bje që këllqe? Se më duket e di, më duket e di, a ban, a ban, a mos o gërqi? Jo, jo, jo. A mos o kë, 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 karrik, jo, kë, kë. Vez, more, vez, se, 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 se ma lodhe kryt, ma lodhe. Po, Slim, be, po nuk o kollaj be të mirresh vesh me shqiptarë. Jo, jam mësuar, por koha është, momenti tani, ne të prodhojmë bitcoin. Qëre be ky ça thot, na i u metëm të kursi, këto rrim, u mërdhim, ky thot me maru bitcoin, a. Prit më pak, vetëm na duhet një strategji. Nga ta marrim rrymën. A t'ja kallzoj unë idejen. I jepi nani. Në goshtaj. Oh. Ta marrim një kabel. Gjatë, 100 metra. Do vazhdojë, do vazhdojë, shumë i gjatë. Atë kabllin, da marrëm, që këta e kam? Ah, okay. Atë kabllin, da marrëm pi te dyqani Rexhës. Da bina këtau, e n'ja marrëm rrymën. E veç pak, do me thonë, na me ja vjedhë rrymën pi te Rexha, këtu me pru, me shtin kompjutera. Po, Sakt. E faktura kujt i vjen? Atij. Po super! Në ma kjo ka super! Se që të ma ka proj shpirti me to qebapa, s'ta që jak merë me. Po, se aj ke po, o të bëj hilja qebapa, që ka që një qebap? Që, që, po shkat nginjo, shkat nginjo. Që, po do të me murë me ketë, me balansu pak. Se ketë ma lirë. Esnafi, Hajde esnafi, esnafi, esnafi fundin beti. Tërt mus, 6 me 2. E? Ja be, po folin gjinja këtu për okolla, sa punë me asi, edhe qebapi për bën vetën në njëra. Hajde, hajde, se si, sa herë thu qështu, hajde. Hajde, Rexh, hajde, alla ile kapi heqi se meta pa punu të nditën e lume. Që, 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 kadal, kadal. Po, mus, kështu, mos si metën vetë, e kam një muhabet me ty. Shka pas ka krisë? Ti e di që unë jam tu e renovu dyqanin. Po, ella, na ke kop me, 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 me atë hellë. Eh, mirë pe dishe. Edhe valla po m'duhen pare. S'kam pasha dhomin Altonit s'kam. Që Albulera një ditë më porositi m'ja ble një farmakinë e shejnu kimet. Qëre më kësë, pse? Jo, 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 e, e, e kuptoj, e kuptoj. Po, S'kam. Puna është se më ke met borxh mus. Kush më të ka borxh? Jo, jo, jo ti. Po këto zagorët e tu. Po një me e kia? Po një me valla. Po kur mos u ngifshin, fryma jo, në frymën jau zoft. Sa herë që kanë ardhë me marrë, janë shkrujt në emën ta. Frymën jau zoft. E, po mirë. Pa djenin teme, re, se kur s'kisha met borxh, po të kallzoj drejt. E valla, unë nuk e di. Ato në emën tanë janë shkrujt. A je interesu me ditë borxhin? Prej të përgadit në se se janë si gjykë si për shtë në A, mu shka jam për ty 490 euro? 400, ja, bës, sa? Sa? 490. O, rejshmë, edhe ti e ka i frynë do nga çmimet, po se s'kan hongër kalamari ata. Jo, jo, mus, me pas hongër kalamari edhe një 2-0 u dashke me ashtu. Po, ti e di se jam tu e renovu dyqanin. Duhet mi shtu edhe do karrika me xhanu, se valla nuk t'i kisha lipë. A po ta lejon komuna? Po nuk e di, nuk e di, duhet me folë me ato. Qëre, situacioni kam njeri. Po, a? Po, po, për besë kam. E, e bitis me këtë punë me njëherë. Po thua? Po më Jo, valla, s'të ma gjesh këtë punën, këtë borxh më njëherë. X pindoj. Po një me a? Po vallaj. Që një herë une? Që, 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 që tash une? Hajde. Që tash e thirrë une? Në veç pak. Jo, më po ti kanë se sa problem, mos ki ndonjë stup me hek dikun në dyqan. Jo, jo, stupët mirë i ka. Se, jo se edhe shtëpi e vjetër është me hek diçka. Me që ashtu, po më pëlqen regj, duhet me rujt, me rujt traditën e çarshis, Po, po, mos me fliq, po, po, mos me po. fliq se janë të e fliq krejt, kujt ti teket hek, hek stuba, i kanë bo objektet keq kështu ju kanë ra. Vallaj, po, mirë e kije. Ama për uzurpim, sa problem se e kam njerin. Po thua. Po. Alo, Ari, Dari, baci këtu. Ku je se po më duhesh diçka me urgjencë? A në zyre je? A, hajde shihemi për pak se e kam një punë shumë e rëndësi. Hajde, hajde baca, hajde. Kur ti telefonove? Req, më req, të vesh kallzo mër burr. E kam njerin tem unë, çu po shkojmë se o kanë pret. Po thua? Çu hec. Hec. Leke ke shabasa se bëthë ma kanë dorë. Esnafi, Hajde esnafi, esnafi, esnafi von din Beti. Po, ky kabel vazhdues është i vogël. Lebe kabel vazhdues, do me thonë kena dy preduzhni. Dy pre, jo, preduzhni, jo, qysh pi bje, një e kena, po të shkurt janë. Oh. Apo, apo më kupton, Slim, se e kam me rëndësi se ti si me, me genialitetin tënd. Hajde resh. Kaj ka bëni këtu? Ku qasin atë po hapat? Ku djale? Hajde, hajde, apo doni qebap? Qebap? Po, që me qebap, ta, ty ta kena loni qebap. Ka met në qebap, baca? Po, më që ku janë qebapat kanë met krejt? Oh, i voki, Mere, je. mere qebapën, mere, Oh, mere, mere. cuki. Pis! A pe do dhe një qebap të jap? A pe do dhe një qebap të jap, ke, ke shku ke hy bërsh të aj? Majmun, të dhënë pare! 490 euro. Po, marre duhet me të arë. Pis! Bacit. Për ditë ti kum dhënë paret e hajs. Nërë se më ta shtim birat hunë këto. Pis! Qa u këshyrë ti si viqi lopën? Jashtë! Nuk ke nevojë të më thosh viç. Lem, unë kam problemet e mia. Që ky nuk ka na joni, ja? Për kajt është? Të lutem, shikoj punët tua, kapedan. Merru me punën tate. Unë me në punën tate po merrem, po... Ti pika jese, ha? Mos ke ardhë këtu me qenë në i biznis, ha? O, baca Rexhep, nuk ka ki, ki o me shkolla, ki nuk merret me qebapa me sende. Po lema në shkollën, kush e ka po hajrin shkollës? Që shë po tam, mos më hin në punë, se të marrë përgjitin në skarë, ta dishka. Ti mundesh vetëm mua zgarë të më bësh. Morre vesh! Morre thuaj. Thuj be mora se s'po duraka. Mora vesh, unë mora, po mire dhe ti që ta vesh, në kosha po tam. Si të hërdatin këtë sahan, s'di ka shkon. Mora vesh! Ja, ma, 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 ka dal djem, ka dal, ka dal, mos ti se mas tani po thujnë, ma që sezonin e zit, në dyqan të basit po therë me thika. E ti që ma më shëve mu, ku janë drejtet e punëtorëve? Që mu për të ti, a di si ku të rrasi një të plasi që përthaj majmun, të hargjoj! Të e burzi njeri. Ose harroga borxhin, ha? Qa? Që shka, farzit folëm. Për... Aha, ah, po, po, ja, po, po, folëm, folëm. Ti deri sulës, hajde jashtë. O, bacë, mësusi është Slimi. Ne ma vese, hajde jashtë! Hajde qysh, unë s'po punoj më këtu, unë po të që, Pishë që ti momentin, unë fshurin punë këtë alo. Në mojë vesh, s'punoj më këtu. Dhefsha, këtë cilën, dhefsha. A dhe aty qysh? Pinesën protest tani këna me dalë. Ej, the ma sahonin! Esnafi, Hajde esnafi, esnafi, esnafi von din Beti. Qysh je? Mirë, po, po. Mirë, zotë, ti? Që, që, kem të luj shana thirra, thash hajtë vim, ta shohim çka u bo. Ai, gore, po vëmë me një. Fol ma balë shkam thirrë, se s'kam vakt, hajde hajde. Ku? Ah, po, po, hajde, pa se shumë i, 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 i ngarkum, po jam kohën e fundit. Jo, Qëre, ti e di që gjithmonë kur jam nxërë, diçka thirri ty, hajde. Bac, ja për ti, ja për kanë. Na jena sërë këtu për popullin, vigjilent, 24-7. Ah, disha që s'më them. Jo, asnjëherë. Që kjo Rexha? Cili I Rexha? qebaptorës më ka gjashi qebaptore për gjamoti. Rexha. Hajde ktheu më. Ha, sa pi do? Ure, i gjallë Allahi, ka në. Kam njoftë, ha? Është pi mas, po. Dhe zonin, se kështu jo. Se me piskare është të nguaj. E? Tash ky e ka një telashe të vogël. E ma kallzoi mu si mjek vjetër. Merr vesh. Se ky po do, a di te ajo, te ajo qebaptorja, se kur të hysh bëso aty është, a di unë jam i trash, do me po, po, qebapë dush me hongër pin kamë dhe dush me dalë. Po bili me pas që ta problem. Le, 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 që unë pi kallzoj. E unë i kallzoj ma mirë. Hm? Unë e kam një dyqan. Po, vedi. Qebaptore Po, tema. Po. Po du mu gjanu pak. Në qitë stalla jashtë? Darinjë sa pendishë. Kallzoj pas si shkojnë rejnë procedure. Ta ja hulaqi pak. Mshe, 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 ma poshtë, ma poshtë. S'ka se kjo dhe kamera të kontrolë. Dhe më thonë puna të rasës u kryja, po? Sos të kini. Dishka tjetër bacë? Ja, unë e, e kam taman dugojen, s'kam nevojë sahata mo. Jo, jo, këti i thë. Valla, edhe me një stub, kam probleme, kam mers dyqani. E, po du me hek, dhe qysh me rëzu, e po du mu gjanu. Po. Kisha muj pa ja. Pa ma qysh, pa ma qysh. Qysh për po? E zeza, a më the ma herë që nuk e preki stubin? Valla, mu s'thash, amo ketë po bojnë qashtu, ketë po rëzojnë stubët edhe po gjanohen. Po du edhe unë, valla. Se po bashi ti barë si krejt tjerë, bëca. E presh qarshi grejt. E mytët. Krejt dy gojet janë bo kështu janë këthy. Tu i hek stubin, tu i hek shkallët, heke ata, heke kockat. Pa du me majtë traditën, bëca. Shanë kjo punë kjo. Teatrin e fëmijëve ka u gjë janë qu e kanë marrë. Se japin, milion fëmijë të ardhmëri. Po. Dej që aty mo, i hongshi me teatrin, me qershije, me krejt çka keni. Kur mos u ngifshi? Ka dole, po çka po të Ka dole. Ka dole, me teatr e kthejmë, me çarshi e kthejmë, këtë i kthejmë. E hana, disa lene kina dhonë për do shpia me... Sa, sa ndërtesat i kina bo pa leje hec, kjo më thot mu teatri, më kthehet më njëra ajo. Ka pak procedur, po kthehet. Ajo frish, e keni frish me plastik të Kinë se Turkisë. Rastu mush, bilmiyorum, durmuyorum, kocak larg. Mu të kanë bo. Po morave për dika. A i keni dënu ata? I na morë vesh. Ka pas raste që va kina qu bulldozherat, na i kanë dhonë lejet, na va kina dhonë lejen, edhe që sot jena ku jena. Po dhe po, parja, bo sa parja, gjithë shka bën parja. Po, dhe që shumë. Dishka tjetër ti? Ah, valla, shka me thonë, janë të bon probleme edhe për një oxhak. Kush be? Po që kjo? Po valla, e s'jam ka janë do i veshë. Jo, jo, nga më mos guxo me dhon pare për qimka, mos u bën budall. Po thua. Se pare të çume poshtë janë ato. Me çato pare sa jep për, për qimka, jep diku i hin sevap, që më jep mund, sa do ti. Po dhe po, ja, një një se va, me se s'ka i ngrati. Nuk ka, nuk ka në gjunaq te, e ke pa, qysh mërë pac, a e ke pa mërë sa tymi bohët në qarshi. Po ka be vlla, që të një farë qymke, a bohet mërë për tymit, se be për tymit ka dy herë njerëzve ju folin qarshi. Edhe masanej qëta, qëta të organizatave të huja kur po vinë çdo sabah, po na lodhin. No oxhak, no Oho. tym, smoking. Thuj vatinve, thuj vatinve, që tymi është simboli i çarshijes. Çarshia pa tym, ma, si, si pasuli me pa mish, nuk shkon. Çarshi të pas s'ka. Hajdar, a di më që kynë skar, komplet gumën e zetorit e shtin. Nese, nese. Pritare be, po be bas. Hajdar, sa duhet për këtë këtë punë? E le, nëse ka njerëz. Ka njerëz të këtë. Mish, kujtë mo? Mish, kujtë mo? Mish? Po. Po valla, ma të njonit. Ka mishin shumë të mirë. Lopës, e? Me kam një sos, e kam një sos serum kal. A do? Se po. Cu, cu të kere. Hajde, qënu, qënu se hum lan kafe. Be, Esnafi Hak esnafi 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 fondin beti. Po zgjo, re, zgjo. Ha? Zgjo. Ha? Ha, në ëndërr ku kisha konë. Po leri more, po leri tani ëndrrat, lutem, Cufo, leri ëndrrat. Ku, ku, së më lishe edhe dy, kesh të në gji në kajmak, kesh të hongër. E, në pikën e aksionit flen, po zgjo, zgjo më shpejt, zgjo, zgjo, zgjo. Se, jo, unë e kum lonë këtë punë, jo, e kum lonë, jom prish me bacin, s'punoj mo. Jo, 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 të lutem mos e lër tani, të lutem! Po për hir të aksionit dhe për hir të temi nuk duhet ta lësh këtë punë. Edhe kësaj radhe pastaj jemi okej. Nani, nani, ku? Nani? Më dëgjo. Nani ka shkuar te Rexha. Është duke e sjellur kabllin e rrymës. E kupton? Valla be majmun je. Pse ore me ne? Me majmun je. Si, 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 e ke... Uh, si e ke... Vajzë jo, jo. Çupkës, jo, vajzë janë, e ke hedhur ta marrë kablluan ke Rexha. A dhe sa punë me rrezik o kjo? Dikush duhet të rrezikoj. Unë nuk rrezikoj, sepse unë jam ideator edhe investitor. E kupton? Valla, qyre, qyre që po tham, ju të Shqipnis, ose më mirë të thënë që që i folni ju, ju, me qështu, për një me lypni, hajt. E, mirë, mirë, ku janë laptopat? Laptopat? Që... Ah, po, po, merre, merre njërin, merre njërin, dhe duhet të fillojmë, menjëherë, sepse kam një ide briliante. Ne do bëhemi milioner, ndërsa Rexha do të paguaj faturat, a Bacoa do të fitojë nga gëzimi, gjithsesi. Jo be, jo, se s'kisha thonë se s'isha unë për këtë punë, s'ma dojke, s'isha. More të fillojmë, punojmë menjëherë. Gjithsesi. Nani. Oh, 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 mo, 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 bash kanë ki, mo, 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 së mëtë. Gjheve, mo, mo, qa ka dhejtë? Oh, mo, sa në fëmijë, s'kam. O, budall, bengra. O, ke maskarallëk, vlla, kështu. Hajde, Rexh, shihemi Rexh. Në mo këtu. E, heqe maskën, hajde më së më. Pare që ti. Ko, më falë, më falë që të zuna, zoti hajduk se gruja mi ka marrë krejt ka ble makinë nuk i vetë kimive. Që ti pare të të del për jashta. Që, që, që po shit jam a Rexhës. Rexh! Rexh! Zemër, edhe kjo punë u kry me sukses. Mos, oh, mos, mos, ej, si është e mundur, oh, Si është e mundur? Si është e mundur, a? Ti menove se dari një si ikin këto sene, a? Ti, Kastravec, e di ti se... E di ti. Se e kon 24 7 nën vëzhgimin e komandant Darinës. Polici më i pakorruptum 2024-2025. Gjithë të ndryshme. Në moment që ka dalë baci prej dyqanit të ashtu, që aty të pyet. Është çka ki bac? Tha po shkoj te Rexha me marrë do pare se më ka jenë hajni. Kur kom hy mrena e kom pa hajnin. Edhe që kom bërtit. Durt nalt për toke policia dorëzohu për toke për toke për toke. Po nuk ke hajni. E di kush ke? Ti fort mirë e di që ke noni. Noni u dorëzu, u nal, më kqyri në sy. Krejt po të rëzë. Ka nis me ta kallzu fije për fije. Edhe ju kam lu mund noni qaq mirë se ti bajshe turr mas nonit. Po dul Hajdari me bisht. Eshtë tashti bashkë me mu n'stanicë me shku si bylbyl me. Ka më të sahatu. Ah, se e ki tepër. Zemër, edhe ju të të sukses. Esnafi Hajde esnafi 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 fondin BTI.